Te sa përmende që i ke digon që 20 vite që mirë është me këtë sport. Qka t'ka shtyr në atë kohë edhe a ju kam parazhiku se na në përgjithësi shpesh ndodh qysh një vajz me umarë sidomos me sport e luftarake, a jeni përball me gjërat e tila? Po, normalisht që jem përball. Une prej moshës 7 vjeçare mirëna me këtë sport. Në fillim normal që nuk e kom dit ku kam më prit kjo sport edhe qëfar sunime kom e pas, po qysh fillim e kom pas ato far andrat e mija si fmi, më bo kampione, me pas më kon sportisti vitit, ato më kanë majt, edhe pse na më më ka roka e koha që nuk jemi kon të pranume, Kosova u pranum prej vitit 2016, edhe për mua ka qenë një mosh që une veç e kom arrit, ndoshta nuk i kom pas fillimet si kur 14-15 vjetë me marrë pjesë në Evropian, po prej moshës 18-19 vjeqare, me arrë në botën e karates, me një profesionalizm, normal që konë shumë shtirë, plus të i pas edhe pengesat tjera, Kosovë nuk e ka njoft që pro Spanja, në Serbi u majtë kampionat e Evropian, njëve nuk në kanë donë, do me thonë 3 Evropian e mund, vetëm mund kanë shku hëqë, që s'ko marrë pjesë hëqë, edhe normalisht që gjithë vetë u bëke ma fështirë, po, për shkak politikës, edhe nuk nga pranëshin flamurin, mundi me marë pjesë, po pa flamur, na nuk e lejojsh me këtë sen, se që kjo përna përfacën neve, edhe mendoj që kom pas shumë sfida, por tasht me kalimin e kohës, kanë ndru pak gjanat, edhe tasht po botë mirë, por njerës kanë thonë gjithmonë qyshti me karate, po unë i qaja që jam prej karatës dhe krejt karakterin e krejt këto sene qaj i kom pësu i jam krejt prej karatës. Kështu që pra gjykim e kom pas, po nuk i kom këshirë shumë, unë kom hecë dhe s'ka pas mundësi kërkush me ma bo bajat, me thonë leve, më kanë thonë normalisht, po unë se kom marë shumë... Se kem guas një. Se kem guas një dhe kom thonë kush jeti që ti ma bo bajat karatën, për mu është gjithë shka, nëse ty të pëlqej që kësen mi, nëse jo, edhe kjo është që të thanë që e bëj edhe e du edhe qëkaq. Është interesant, gjitha këto probleme ose pjesa dërmuse të tyre cilat i diskutum, dorën za mërë janë totalisht pa nevojshme edhe që nuk ishtë dasht me ndodhë fare. Pra, edhe për kunder gjitha këtyre, jo arrini gjitha këtyre pengesave, jo arrini që me isil Kosovës medalje, kur ishtë dasht krejtë e kunder da me ndodhë. Ishtë dasht me qenë një unifikim brenda federatës, më pas një përkraje dukshme ma e madhe e shtetit, edhe a besën që kishit ma rritë edhe ma tej për rezultate nëse gjithë shka kishtë qenë si shduhet në vendin e vetë. Po, jam e sigur që 100% që kisha pas ma shumë rezultate, po mu më ka shty në është shumë suksese vësh për qëto pengesa, edhe unë kom luftu edhe brenda vetës, po të njëtë në kohë dhe jashtë. Dy lufta në mes veti, këm pas, edhe në brenda vetës në atë kuptimin e garuzve, se u desht me bo krej strategjim vetë, më munu krejt vetë, edhe mi një këtë garat. Normalisht këne jashtë nuk i këm pas njerës që ma dojnë të mirën ose munu më përkra, po më ka shku në ashtë shumë gjatë suksesi, shembulin e kemi dritën kukën, ajo vreq, pse kanë rezultate, sepse e ka një qëllim dhe ata e njekin. Si federat, si organizimi tërë, i tërësishëm. Po, ata krejt në dore kanë, dritoni është federatë në veti, krejt gjudeja është një, dhe më thonë. A na kemë probleme shumë, nashta si kësha pas këto dështime, por qa me bu tashtë... Nuk janë dështime, por që edhe ma te për suksese me arritë. Po, normalisht dheri tashtë u deshtë me konë në kampion e Evropë, po nashta kore dur për presë.